Mirëmëngjesi, ja ku takojmë sërish me Reze Dielli. Mirë se erdhe. Sot do të kemi muzikë serenata korçare nga grupi i serenatave të përzgjedhura bashkë me solisten Jorgjeta Lalazi, e cila përveç se një rrëfim për familjen e saj tipike autoktone të korçare, për jetën e saj në emigrim, dhe më pas rikthimin në qytetin e Korçës, ku zgjon çdo turist, çdo korçar që nuk ikën nga Korça pa dëgjuar zërin e saj dhe serenatat e bukura që këndohen aty së bashku me grupin, do të kemi edhe një kolash të kënduar këtu për publikun e Reze Dielli. Në kuzhinë do të jemi tani me Albanën, por edhe me një anvis, ajo është zonja Mimoza, e cila ka dashur vazhdimisht na ka shkruar për të gatuar së bashku me ne këtu në këndin ton të gatimit. Le të zbulojmë së bashku se cilat janë recetat e ditës së sotme. Shkojmë në kuzhinë. Ja ku jemi në kuzhinë. Ju përshëndesim bashkë me Albanën. Mirëmëngjes, Albana. Po thosha 1 2 3 4. I bëre gati produkte. Gati jam, tani jam gati. Gati dhe mirëmëngjes të gjithave. Çfarë do gatuajmë sot? Fasule, po fasule të sjellura në formën e supës. Që do t'i organizojmë edhe me perime. I kemi sjellë me sugjuk, i kemi sjellë në format të ndryshme, po ajo fasulja e supës që vërtet e do atë lëngun që ne ta shoqërojmë pak më atë. Ta them ose ta them, recetë të tretë është. Po me bukë ministri, çfarë them na shkëta tash? Pika pika. Ta them tash, thash. Tash më jemi mësuar që ti bëjmë shpejt e shpejt. Këtë recetën e parë vëmë në Terezi dhe vazhdojmë flasim, bisedojmë me anvisat, gatuajmë. Bisedojmë me çfarë? Ke qef të bësh në bisedë të tilla. Më njëherë është faqur numri në ekran 069 52 96 163, përse është faqur do thoni ju, sepse interesante.al do t'ju sjellë tenxherën multicooker LD Pro në shtëpinë tuaj për vlerën 100.000 lekë dhe ju do të gatuani me të lloj e lloj vaktesh të shëndetshme, gjellëra të ndryshme, të gjitha programet i ka këtu, një buton ju ndan thjesht ju zgjidhni se çfarë doni të gatuani për familjen tuaj. Shumë shpejt, nuk harxhon fare energji, duke qenë se është 1000 watt, pra ju kurseni në të njëjtën mënyrë edhe energjinë elektrike në familjen tuaj. Do t'ju vi bashkë me një dhuratë, kujdes, mjafton të telefononi për ju që se keni bërë ende tuajën, edhe pse e di që shumica e anvisave na kanë shkruar edhe kemi komunikuar me to për vlerat që ka kazani, i cili është inox, tërësisht inox, që nuk në gjithë kemi thënë, që ne e bën gjellët shumë të shishme, mbi të gjitha, pra diferenca e të nxereve që egzistojnë në tregë është pikërisht të kazani, dhe të adini, që nuk në gjithë, që nuk rëvishtet, edhe që e mban... Të gjitha që nuk rëvishtet, të nxereja jonë inteligente, e mban gjellën të ngrohtë, deri sa ju të ktheheni nga puna, kështu që ja ku janë edhe hapat se si ju duhet ta bëni tuajën, mjafton të telefononi apo për ju që keni Instagram dhe Facebook mund të shkruani në Facebookun dhe Instagramin e interesante.al ose shkurt telefononi nga programi i Reze Dielli duke u komunikuar që ndoqët këtë hapësirë, nxitoni shpejt 069 52 96 163 për 100.000 lekë. Ju vjen së bashku me një dhuratë, me librin e recetave dhe me manualin e përdorimit në gjuhën shqipe. Çfarë do gatuajmë ne sot, se kemi disa ditë që jemi shumë praktike dhe s'kemi punuar fare. Ka punuar të nxerja për ne. Ka punuar të nxerja për ne, mirë është. E thamë që do bëjmë fasulet. Po pra, po me çfarë do ti organizojmë e supës. Si dhe kur ne themi supë, gjëja e parë çfarë na shkon në mend? Na shkon në mend qepa. Pra qepa, speci kuq, karrot, kungull. Nëse se keni specin e kuq, patjetër që vendosim specin e jeshil. Karrota na duhet për t'i dhënë. Apo në program mund të një, të vazhdojmë programin të, kemi programin e fasuleve, thjesht një buton do të shtypni, dhe o talini, talon për 20 minuta. Fasulet i kemi vendosur gjithnatën, apo jo? Unë tani këtu shif, e një direkt me fasulet. Nuk kam nevoj, as ka urdisje, absolutisht as një gjë. O Niki, i ka të i vendosë gjitha vetë? Më e letë që mund të bëjmë, është që fillimisht, fasulet i lëm për gjatë gjithnatës në ujë. Ato zbuten dhe të nesërmen i kemi gati për t'i zjerë. I kemi vënë gjatë gjithë natës, i vendosim në tenxherën tonë LD Pro. Mbyllim derën dhe ikim në punë. Kur të kthehemi, i kemi jo vetëm ta i kosura të zjera, po i kemi mbi gjitha të ngrohta dhe i konsumojmë bashkë. Pra këtu kam turmerikun,
Çfarë hota të salcën? Bëj një tretje me salcën. Edhe vajin e ullirit, pra gjithçka, kripën, erzat, perimet, të gjitha do të kaloj këtu. Salcën sigurisht. Ja edhe kripën tani, Albana, e përzien tek salca. Në fund fare, unë do të shtoj kripën e duhur, në fund fare, sepse e ka dhe vetë nxehtësinë. Po. Prandaj kam pak fare krip. Pra, a shikon sa ne na ndihmon? E shtojmë aty. Që fasulet tona... Mi të ti përzjej pak mirë e mirë. Shtojmë edhe sasin e ujit që i duhet. Niki vendoste edhe këtë. Dhe pa tjetër, sepse mua më duhet tjetë. Ja, e jetë shukëm, sa ujë duhet. Tani, gjithë kjo masa e ujtë, mua më duhet. E gjithë kjo masa e ujtë. Sepse unë duha që të jetë... Shumë avuj, do të kujdesimi që valvullën e avujve të mos... Pra ta kalojmë tek pjesa ku avujt nuk do të kjetë, nuk do të jetë, pra ta t'i lëm të veprojmë brënda, pra të mos ketë avuj, dhe e puthitim, e mbyllim kapakun. Procesi ka filluar, ne do të presim tani që ato të zien dhe shpresojmë që deri në fund të kemi marrë një rezultat. Për sa kohë jemi këtu në këndin ton të gatimi, le të bëjmë tani një përmbledhje si i gatuam sot fasulet. Pak më ndryshe, duke shtuar më tepër perime, duke shtuar edhe turmerikun, që ndoshta pjesa më e madhe e anvisave nuk e ka përdorur për të zier ato, thjesht kanë zgjedhur rrugën tradicionale të fasuleve, pikante me perime. Kemi shtuar 500 gram fasule fillimisht në gjendje qetësie gjatë gjithë natës, minimalisht 8 orë në ujë, një qep, 2 thelpinj hudhër, një spec i kuq, një karot, një kungull, një lugë gjelle koncentrat domate, spec djegës, vaj ulliri, krip, piper, bim aromatike që ju dëshironi. Të gjitha këto ne do të na i kthej LD-proja në një pjatë të shishme, të shëndetshme, edhe që do të kënaqë gjithë familjen. Mos hezitoni, telefononi në numrin që shfaqet në ekran dhe bëni tuajën LD Pro, këtë tenxhere inteligjente dhe më pëlqeu shumë një koment i një zonje që kur patëm një mënyrë komunikimi ditën e parë madje që e kemi prezantuar tenxherën tonë LD Pro, tha do ta falenderojmë atë që e ka shpikur se është bërë shpikja më me mend për ne anvisat që jemi të zëna me punë edhe sigurisht duam të gatuajmë dhe një tavë aty te furra apo diçka tjetër në Tiranë, ndërkohë tenxhera vazhdon punën e saj dhe nuk merrim më fare. Thjesht zgjidhim produktet e duhura dhe ajo vazhdon vetë të punojë duke na sjellë edhe njerëz si thash vahet të shpejta edhe të shëndetshme duke qenë se të gjitha avujt e vlerat janë aty brenda, nuk ka absolutisht. Pra në 40 minuta është gati thjesht e lëm pak apo nuk e lëm pak fare? Sepse edhe unë jam pas 40 minutave. Po, po patjetër do ta lëm që avujt të pushojnë, të qetësohen dhe më pas e hapim kapakun dhe e servirim si çdo tenxhere dhe tenxhere zakonshme nuk e merr direkt. Një derë për të ikur në punë. Kur e kemi hapur derën, e kemi gati, kemi hapur, hapim të kapakun. Është të kesh një pjesëtar në familje që do të gatuaj. Ti ikën në punë ajo gatuan. Një njeri më pak. Që i qendron në kamp. Si ka jo nusja apo vjera, edhe është në shtëpi dhe të ngjellën ti e gjën gati. Mirë. Mbaruam punë me fasulet. Mbaruam me nusen. Një nuse më pak, edhe kemi një nuse më tepër këtu, sepse patjetër që ne duhet i qëndrojmë në kokë të gatimit. Kemi një recetë shumë të kollajt, shumë të shëndetshme. Patjetër që kemi recetën Eponavit, unë dua gjithmonë ta theksoj, gjithmonë ta theksoj. Dhe them që jo vetëm këto produkte unë i marr, por unë marr çdo lloj produkti unë marr në konat. Pse? Për të vetë për arsye sepse e kam thënë tani, më nxjerr faqe bardh. Po, si bluza e bardh, patjetër. Faqe bardh, çu dua të jem në emision. Dhe çfarë më duhet? Më duhen. Çfarë ke marr sot? Ke marr bizele thash po, që janë. Po, bizele të freskëta patjetër që un kam. E mi bizele të freskëta, nuk e di ku flas. Po janë të freskëta janë, duket që janë paketimi pak muaj kur nuk përmbahen dot. Janë ato pro, janë prodhuar dhe janë paketuar. Janë të freskëta sepse amballazhimi i tyre është ruan ngjyrën. Kemi parë dhe amballazhime që bizela qëndron dhe në ngjyrën e ngjyrë kaf, ngjyrë kaf të hapët. Prandaj do të them, besoni, besoni në cilësi dhe në çdo produkt që ne vërtet këtu sugjerojmë. Jo më kot sugjerojmë, jo më kot sugjerojmë. Kemi produktin tjetër, proshutën që proshut. Vetëm ngjyrën që shikoni është ngjyra roz. Pra ngjyra e produktit të freskët që është
nga produktet e mishit është gjithmonë ngjyrë roz. Po, po do të jetë një tip sallate apo do të jetë një tip gatimi? Jo, nuk është gatimi, salat, është gatim, gatim. Aty ku u tham ne që kemi bukën e misrit, gatim. Në një gatim ngjyrem tek tjetra marrim. O zot, o zot. Do doja ta shihja ta lexonim së bashku në ekran se çfarë recete është kjo me bizele dhe me proshut, nëse ju e keni kombinuar ndonjëherë apo jo këto dyja këto produkte për recetat tuaja, por e pas kemi një krem. Pra një sup kremi me mortadela dhe uthull balsamike. Do të keni patjetër një qep, 400 gram bizele, 12 feta me numër, 12 feta sallam mortadela, gjithmonë i gjeni në konat produktet, buljon perimesh, kemi uthull balsamike, kemi vaj ulliri ekstra i virgjër, kemi edhe krip. Të gjitha produktet që unë lexova i kemi mbi tryezë, le t'i hapim së bashku, duke qenë se janë të freta sapo blera në konadin ton. Dhe e fillojmë gatuajmë. Do, unë sa të ngrohet vaj, pa tjetër që... Që përfundon aty në tigan, më pas e kalojmë në blender, për ta kthyer në sup kremoze. Vajnë, vajnë gjithmonë duhet të dim. Pra sot nuk kam kombinimin e gjalpit me vajin, sepse ju e shikoni vazhdimisht, kur unë përdor vajin extra virgin, unë asnjëherë nuk përdor gjalp. Po, sepse jemi sepse të sigurt që është rafinuar, saqë mua nuk më duhet ndihma e gjalpit. Sa të vjen keq t'ia humbasësh aromën që ka aromën e freskët të ullinjve. E kemi thënë që vazhdimisht vaj themi nuk bën në skuqje. Bën në skuqje, kush tha që nuk bën në temperaturën e duhur, po. Patjetër që bën në skuqje. Dhe sidomos ky vaj bën për skuqje, bën për sallata, bën tek supat. Patjetër bën shumë mirë dhe kur ne na dhëmbi ngrykët që vendosim pak vaj, pak mjalt, pak limon, në vend që të marrim atë sodën dhe të shkatrojmë bajamet, shumë mirë vaj ullirit me limonin dhe mjaltin, është një ilaç, një antibiotik shumë i mirë. Pra me të gjitha, po që aroma, po masajet, po ne femrat, nuk kemi krem. Duart në vaj, këtu i kalim dhe një flokë dhe ja ku është estetika. Të gjitha, të gjitha. Kjo është pjesa që më dhëmbë. Kjo është pjesa që më dhëmbë. Jo për gjitha fytyrat, jo për gjitha llojet e fytyrave, se tipet e fytyrave bëjnë ndryshe. Të thatë, të gjitha. U harova, jam në kuzhinë, çfarë flas? Jam në kuzhinë harova. Qepën, pasi unë e kam grirë, e kaloj në tigan. Që të kem zbutjen e qepës, pa tjetër 6, 7, 8, 9, në nivelin më të lartë. Do bëj një prekje të letë të kripës që unë thjesht fare ta zbust. Të jap atë ngjyrën e verdhë. Kjo është një qep bjonde quhet. E kam muz sot. Nuk djeg shumë kjo. Kam muz. Bjonde, a? Bjondet nuk djegin. Nuk djegin shumë. Jo, absolutisht jo. Është e kuqja, e kuqja është me mirë. Po e kuqja është e kësalata. Është shumë e mirë. Lëngu i qepës kuqe. Është akoma dhe më mirë. Po. Pra, i bëjmë një përzierje. Okej. Sa të zbutet, mund të ndimoj me krip, mund të ndimoj me ujë. Kam edhe uthullën balsamike. Dhe që doja unë të shuaja kureshtje, të them drejtën, pra nda kisha marrë këtë tasin, edhe doja ta provoja. Për aciditetin që ka edhe kripën, apo? Ka vërtet aciditet. Ka shumë aciditet. Ka vërtet aciditet. Për çfarë, të vetme në arsye që ju s'përdoni, uthullën e rushit, uthulla e rushit, e shegës. Uthulla e rushit, e shegës, e mollës, nuk kanë lidhje në këtë gatim, sepse bizelja e kërkon që të ketë pak atë aciditetin një nivel më lartë se të tjerët. Jo raki, por të jetë të ketë atë... Kjo do t'i thetë gjatë shuarjes qepës apo në fund? Po, pra si që kemi jo më kotë, sepse vërtet për tesha kasë, mua më përqenë të bëj humor me ju, sepse jemi një shpi, në supozëm që kërpim një kafe. Jo më kotë, është në vënd të uthullës që shuhet me uthull, dhe uthulla ndahet e bardha me të kuqen, dhe janë aciditetet që shkojnë me mishrat. Pra kjo është një shuarje me uthull balsamike më e duhura. Tani, basi unë pata atë djegje në letë, tani mua më kalën një mbëlsi shumë të theksuar në fytë. Pra ndaj dhe unë bëj provat, jo më kotë, i bëj provat. Këtu unë tani, pas zbutjes së qepës, të hapim bizelet. Do të shtoj bizelet. Jo domosdoshmërisht mund të përdoret i gjithë paketimi. Jo, jo. Gjithmonë ky lloj paketimi
që vendoset në ngrirje, në mënyrë që bizelet të qëndrojnë të forta dhe të mos qullen, mund të shtohen direkt si që janë në qese. Direkt si që janë, pa i zbutur i shplar me ujë të ngrot, ja si që shihni ngjyra shumë e freskët, jeshile, si kur janë të sapo mbledhura. Dhe kjo tregon atë garancinë sigurinë që duhet të kemi tek produktet. Duke qenë se e kanë kaluar një proces, apo jo, një proces të tillë. Është ky procesi si procesi i blanqërimit, po, për të ruajtur shumë kohë në zjerje, jo, duhet jo, them. Nuk duan. Po. Nuk duan shumë kohë në zjerje. Unë këtu kam shtem edhe pak kripën. Krip. Do kemi kujdes ja për shembull, në moment që unë nuk provoj një produkt, patjetër që mua më duhet të provoj që të shoh proshutën, ne kemi 12 seta proshute kemi. Po, ne nuk i numruam, po besoj jo, se duke numroj, qënë se konat në i vëfik produkte sa duhen, janë okej për këtë recept. I ndajmë në fije. Që të di? E si gjithmonë, nga një provë, nuk na bën keq, jo. Për të shijuar dhe për të kuptuar aromën shien. Pra, është një sup kremoze. Ta, mund të duket pak e çuditshme, se thoni që sup krem, bizele me proshut, të rapar që e përdorni. Por provojeni ne, na ka rezultuar e sukseshme, edhe një herë tjetër, jo në televizion, jo në program, por edhe duke na e sugjeruar staf ikonat, kjo sup, pra kalojmë të gjithë, është pak ndryshe dhe ka shumë shije. Ansore. E thjesht dhe rafinuar, themi ndryshe. E tiganit. Ko. Pra, edhe kjo prosciut, edhe mortadela, ja, edhe shkëlqimin që kam, nëse ne duam, shumë mirë mund t'i shtojmë pak yndyr, shumë pak yndyr. Për të vetë me në arsye... Po pse më vete? Yndyrën, apo du ta ka urdisër diçka tjetër? Në guzhin, gjithmonë për t'i vënë, po. Okej. Pra do t'a kalojmë pak shumë, në... Pak. Shumë pak do t'i kaloj. Një. Do bëj shuarjen ku unë e vendosa me... Aman edhe unë. Aman edhe unë. Aman, aman. Ja një sekundë një kërgu. Pra një duk plot me aqeto. Aq, mjaftonë. Kaq është. E duhura. Për t'i dhëmë. T'i apa të... Ja. Reakcionin e duhur. Ja. Tani, ansore që unë them gjithmonë, ja. Okej. Okay. Këtë razoj mirë. Të gjitha do të kthehet në krem, po pasi të kenë zjerë dhe pak, edhe pasi të kenë një skuqur. Shumë pak ujë dhe është një nga ato supas që... Se ka nevoj? Nisin një drek, ose nisin një trues që ka dhe gatime të tjera, por megjithatë duke patur parasysh vlerat që kanë bizelet, proshuta gjithashtu. Pra, në gjithë përbërësit çfarë ishin? Të gjithë përbërësit ishte qepa që qepën e marrim, e ka urdisim duke i shtuar pak çfarë krip, derisa në momentin që ajo zverdhet, në momentin që është zverdhur, ne shikojmë që qepa zbutet. Ndryshon qepa dhe varietetet e qepave ndryshojnë, sikurse e themi vërtet e bardha, po është e bardha që është më e fortë, që është më e butë, kjo ishte qep e bardhë e butë. Në momentin që unë i kam shuar kripën dhe unë nuk e la shumë të zverdhet, për të vetmen arsye sepse unë nuk dua t'i heq atë shijen e duhur, plusin e themi dhe vitaminat që ne vërtet i duam, dhe kjo është vërtet një gatim vërtet me të gjitha vitaminat, sikurse pashun që thash qepën që unë kam e zbuta shumë pak, patjetër që shtova bizelet që ka një farë blanqërimi që nuk i shkon, e shikon nuk i ka humbur ngjyra klorofilit. Po. Pra aq e duhur është kur them vazhdimisht. Ja, ta lëmë deri në fund. Po, besoni në cilësi. Yes. Në momentin që unë shtova dhe bizelet, shtoj edhe pak më tepër krip për t'i dhënë atë shijen e duhur, nuk shtoj shumë për të vetëm arsye sepse aqeto balsamike që unë kam këtu e ka vetë kripën. Sikurse ka dhe pak fare sheqer. Pra ka, nëse ne lexojmë mbrapa ka një sër produktesh që bën vërtet këtë produkt të duhur që ne ta kemi në tryezat tona. Mbajeni në tryezat tuaja. Jan disa lloje aqetosh në konat, kështu që do të zgjidhni sipas zgatimeve që keni. Do të shtoj edhe pak ujë sepse jo më kot un dua që e gjitha ajo masë
Nëse unë do t'i shtoj shumë ujë që në fillim, ajo masë do filloj do zihen në ujë të shumë. Dhe në ujë në shumë çfarë na duhet? Vetëm pasta të zihen ujë të bollshëm dhe perimet që ne duhet i kemi të zjera. Pastaj të tjerat na duhen të jenë gradualisht. Unë këtu do të vendos kapakun. Vendosim edhe mortadelën tek tjetra, që unë do të shtoj këtu mortadelën, sepse mua nuk më duhet zjerje e shumtë. Pra të gjitha paketimet që janë, 3-4 minuta e duam. Duam 3-4 minuta dhe unë këtu e kam më së miri. A kemi thënë që disa perime që ne i duam t'i vendosim, sepse edhe nxehet, disa perime që ne duhet t'i përdorim, duhet të jenë edhe jo shumë të zjera. Nuk them të mishi, nuk them të patatja, sepse ndahen dhe perimet në grupe. Pra, e keni parë ju që shpesh herë them dhe ngrihen vazhdimisht në nutricientët dhe thonë për të pasur një detoks të mirë, për të pasur ato kilet. Këto kilet e dhimbre që ne kemi vënë, që kjo baklavaja, jo ëmbëlsira që unë kam përdorur më shpesh në kuzhinë, çfarë? Ne na duan ato supat e detoksit. Dhe supa e detoksit si është? Është me spinaqin e freskët, me bizelen, me këtë bizele, jo me bizelen që ju e bleni, dhe direkta vendosni në blender, sepse nuk ka kuptim. Pra shikoni gjithmonë ambalazhimet e perimeve që janë në konat, janë të dur për të bërë supa detoks, dieta, që gjitha. Detoksi na duhet në trup, në mendje, gjithandaj. Kjo është në mendje para. O, zote, e thash më në fund. Bravo. Hiqi dhe mortadela dhe do t'i presësh në kubika, po kështu siç janë. O, Niki, jesh energji pozitive. Edhe unë kur nuk jam mirë, më jep energji pozitive. Edhe kur nuk flas, edhe kur i shoh. E thash edhe këtë, se flas vetëm unë. Pra, këtu siç i kam, do t'i shtoj. Pa do t'i thekërosh, themi, apo... Po, është e premte sot dhe prandaj unë në humor. Fundjava për para, po, e kam parasysh se do të këndojmë pak më vonë, do jemi në humor të lartë, do të sjellim muzikë, serenata, një grup serenatistësh, do të jenë pas pak të ftuar, por për para se të shkojmë të grupi, kemi dhe një prej jush, prej anvisave që telefonojnë dhe që na kanë ndjekur në mënyrë të vazhdueshme. Ja të pyesim pak se çfarë po bëni juve që na ndiqni tani, ne trokasim çdo mëngjes. Gjithmonë komunikojmë së bashku, po sot njëra prej jush ka zgjedhur të vitë gatuaj me ne, pas publicitetit do të zonja Mimoza këtu, për të gatuar me Albanën, edhe për ju, ndaj, ju ftojmë të na vini, kur të dëshironi, ju presim këtu në report, na lini emrin, ose të na thoni më përpara, dhe ju presim të na sini recetën tuaj, familjare, recetën tuaj, të vjetër, të gjyshes, telefononi në numrin që vazhdimisht shfaqet në ekran, dhe ju presim. Ndërkoj dhe fasulet në zjej, ne kemi vënë në Terezi punën, ta një presim se qëfar përbërë një. Po përbërë dhe marë në mua betë. E kemi marë, që presim me dhe juve. Duhet të dini diçka, që para se të përdorni dhe para se të shtoni produktet në LD Pro, dhe të hëndisni programinët, vendosni prizën e tenxheres, të shtypni butonin për cilin ju do të gatuani, pra supën, mishin, fasulet, pulën, orizin, gjithçka që gatuan kjo tenxhere, në mënyrë që ajo të ngrohet dhe që këtë minutash të mos e marrë gjatë zjerjes së produkteve. Pra 5-6 minuta përpara, ndizeni tenxheren që ajo të marrë energjinë e duhur, të marrë ngrohtësinë e duhur dhe më pas të gjitha produktet që do t'i shtoni në të, nëse do të zgjidhni programin me kaurdisje, po pa tjetër që mund t'i kaurdisni nëse ka receta që duan të kaurdiset pak qepa apo perimet, keni produktin, butoni në fund fare në cep, sote, e keni në manual, kjo është butoni sote, që kaurdis të gjitha perimet, nëse e zgjidhni këtë buton. Absolutisht që ne jemi mësuar t'i kaurdisim, po jo shumë, jo t'i thekërojmë, jo t'i japim shumë nxehtësi, sepse i duam recetat më të shëndetshme, ndaj sillim të tenxherën, në mënyrë që të jetë një gatim i shëndetshëm. Kujt do t'i themi mirë mëngjes? Na ka mbërritur një telefonat në studio. Mirë mëngjesi, zonjë. Kush jeni? Mirë mëngjes. Si më gëzit ju sot, mirë? Shumë mirë jemi, si që na she, mirë dukemi. A dukemi mirë ne, se ne themi mirë jemi, po si dukemi për ju? Ne jemi shumë mirë. Në bëjë qefi. Zana. Zana moj. Na kishe munguar. Ku ke qënë ti, Zana? E, po, kam për... Ja, kam qenë ke vajza. Edhe jam ke vajza dhe një japë s'kam ma fare. S'ke marrë e di, prandaj... Ka bukë ka në mësa jote. Prandaj të pyta, ku ke qënë? Si ka qënë vajza mirë?
Ja, shukë në majtë smudi ka pas, ajtë mirë. Ke shkuar që të ndimosh, ke shkuar që të ndimosh pa gotën. Po, po, ka të bëjt me nana, do t'i një më një qikë. I ke bërë drekën sot, qëfar ke gatuar? Sot e kam bëjt qikë qullë, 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 ashtu si që ka bëjt Albana. Qullë me pull apo me qofë? A mamë Suzana që bën gatimet që bën Albana, Suzana mon amu, qa të them tjetër? Ka që në ka nga viteve tona, një Suzana, pa tjetër që pa. Zënja, Suzana, të falenderojmë që telefonove, edhe të shkuara një pyta apo mbesës fëmive të vajzës tënde. Bigjo, do të apysh, falenderoj, do të apysh për ditë shka Albanën. Pa tjetër që pa. Po. A te ke kur me karot, ti urve dhe mandarin të uj. A, jo, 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 puti vetëm i portokale, në mandarinën të ashtë i e bëjmë radhën tjetër. Jo, jo mandarin. E mira është, e dipë se të them jo mandarin. Sepse ti portokale në do të amarë, do të ashtrydë, që ti marë është lëngun. Mandarinës ti nuk i merë do të lëngun. Në na duhet, pa tjetër, edhe lukura. Nëse ti për shëmbu të duhet... Qumësht. Qumësht, edhe qumësht mund t'i vendosësht, qofse nuk e qumësht nuk i vendosë. Qumësht mund t'i vendosësht vetën vajnë, vajnë vegetal, ta shiko ke shumë alternativa që ti t'esh, ta kesh atë të gjepin mirë. Tek lukura, nëse ti do vërtet lukurën e mandarinës, shumë shumë mund t'ja shtosh. Oke, i e qartë zënja Zana. Oke, është larguar. Të falenderojmë shumë për telefonatën dhe të mi presim... Cilën zonjë tani në ekran, në studio, kush telefonoj tani? Ne po gatuajmë supën. Pra, supa, kaq më duhet e thekruar. Gjithmonë prosciutot, gjitha duhet të jenë të thekruara. Ja, të dëgjojmë tani se jemi bërë, duhet të dëgjojmë zërin, që të gjejmë dhe emrin, se jemi bërë si të familjes. Mirë mëngjes. Mitri, Mitri, nga Fieri. Opa, erdi Fieri. Si të kemi të zonjë? Mi mëngjes, mi mëngjes, të bukra të nënës. Si kalon, si ke që në shëndet? Mirë, mirë, ajde si plakat mo, pensioniste. Qa ke bërë sot për drek? Aman, aman, se në linë pa punë, sa vjen ora 7, edhe në ora 10, ne vërë sy të juve. Këtë punë kemi, ne jemi këtu për ditë jemi, po ju vazhdoni bëni dhe në një punë. Po, sot, për ditë, për ditë. Aty e mbajunë. Falemderit. Unë sot kam bërë pull me pilaf dhe muqi. Pull me pilaf? Ku përpro që bërë Albana patije. Aha, e bërë të tëngjera dhe multikuker? Dhe bleva dhe tëngjeren. Të lumë, si po të duket? Si po të duket? Shumë, shumë, shumë. Ama me temi të njëra. Sa orë në ditën tënde kursen me lëdëpron? Dhe ta shikosh në fund të muaj sa do kursesh edhe me energjin? Edhe me kohën tënde, por do të marrë dhe më shumë vlera, sepse është më e shëndetshme. Jemi plonit e nënës, bukurose të në ambitmo. Faleminderit shumë. Shumë, shumë e mirë. Ju falenderoj shumë, shumë, jeni shumë të mira, shumë të bukurash. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Shumë falemnit, o, sa më skuqa me veshë, ta një ndjeve në zëcina veshëve. Nga turpi më donë, në turpi qafletë. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Ditë të mbarë, i kemi piketuar të qytete dhe të emra dhe të zëra, ja një tjetër zonjë. E ja, kush erdi në linjë, do të kemi dhe pak publicitet dhe sërish do komunikojme ju, se njëra për jush do të vi këtu në guzhinën tonë. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, zonjë. Kush jeni ju? Tonë, teta nga Pogradeci. E përshëndesin e Pogradecin. Mirë se erdhët. Si e kishit emri një lutem se nuk e dëgjova? Teta nga Pogradeci. Mirë se erdhe. Na ke telefonuar dhe njërë tjetër më duket? Jo, nuk kam telefonuar. Jo, është e rapar. është e rapar. Po. Si ke qënë? Mi falemderit, ju mira. Mirë, shumë mirë. Përgëzoj për guzhinë njëra. Shumë falemderit. Edhe desha të pysinja, po, desha të pysinja një për të nxere. Po. Kam le një të nxere, po me ka pak nuk më punon. Mhm. Êshtë multikuker, që me presion. Po, presion, ja se jo tuaja, po. Të shprishur ka paku? Po. Shumë kollaj, vendosim pak numrin, mund të komunikosh sërish të kë kompania ku e kemë, të kemë arë të kë interesante.lë? Jo, e kam anë e Delimana. Po mirë, shprishur, s'ka qënë cilësore në base dhe shprishur.
Mund të sugjeroj të marrësh të LDPRON, sepse besoj se nuk do kesh më probleme me kapakun apo me pjesët teknike të saj, plus edhe nëse ke ndonjë gjë të paqartë, kompania të vjen dhe të ndihmon për ta rregulluar, për ta vendosur në programet që ti dëshiron, nëse nuk mundesh dot. Gjithsesi, libri që vjen me LDPRON zonj është në shqip. Pra ti mund ta montosh dhe mund ta orientosh vet gatimin, sepse manuali i përdorimit nuk është në ato 7 gjuhë famshme, po vjen në shqip, i përkthyer në shqip, plus që ka edhe një libër të vogël me receta të ndryshme që të tregojnë hapat që do ndjekësh për t'i realizuar dhe për t'i gatuar ato sa më lehtë. Nëse dëshiron, mund ta porositësh, të shfaqim edhe një numër në kërkoj tek regjia, mund të telefonosh madje edhe nga emisioni jon, pra ti thuar që kam telefonuar, kam marr pjesë tek emisioni Rrezi I Dielli, të marrësh dhe një dhurat prej kompanisë, ja tek e ke numrin 69 52 96 163. Do ta marrësh, do na falenderosh, do na telefonosh përsëri si tu duk. Po. Më pëlqen që ta marrë dhe feedback-un të. Pro, pro kursimit, pro energjis, pro produkteve, pro vitaminave. Jo, si lezoj këtu, pro, pro vitaminave, pro kursimit, pro njeriut, pro edhe shërbimit kur ty të prishet një kapak dhe ta zëvendësojmë me diçka tjetër brenda asaj garancisë që ju keni. Pra, është pro. Po shumë faleminderit Albana. Faleminderit. Edhe unë ju falenderoj. Juve që na telefonuat, ju urojmë një ditë shumë të këndshme, po do t'jetë akoma më e këndshme, në vazhdoni të na ndiqni se kemi serenata sot meqenëse ishte nga Pogradeci dhe do të këndojmë së bashku. Ka publicitet, rikthehemi përsëri në kuzhinën tonë. Jemi rikthyer, jemi me zonjën Mimoza Xhaja. Sikundër ju tham, do të gatuajmë me anvisat, një prej ndjekseve tona. Mirëserdhe zonja Mimoza. Kënaqësi që të kemi këtu në kuzhinë. Dhe që zgjove të gatuash një recetë që do bëjmë një bukë misri. Po, që gatuan shpesh ti në familjen tënde, një prej recetave të familjes. Recetë nënës time. Ti tregojmë një herë produktet se me çfarë ta gatuajmë këtë recetë? Janë tre kokra vezë. 100 gram djath të bardh, 3 gota miell grur, shumë misri, 1 gotë miell gruri. Gruri, 2 gota kos, gjysëm vaj ulliri. Po. Pjekje, plur pjekës edhe pak ulli për lezet dhe krim. Po. Derisa të fillojmë, le të shohim tani fillimisht recetën e supës sepse ka përfunduar. Ne kemi gatuar para se të lidheshim me ju në telefonatat tuaja. Kemi gatuar një supë kremoze me bizele dhe me mortadela, produkte të cilat dhe recetë cilën e sugjeruam prej konat, duke u inspiruar nga produkte dhe kombinimet fantastike të dyqaneve kona. Shifeni kremozitetin e supës dhe tani do t'i vendosim pak proshut dhe do t'a servirim. Kjo është supa e përfunduar. Bëjmë dhe një përmbledhje, çfarë ka përbrënda kjo recetë, si e përgatitëm. Mortadelën e fekëruam pak, pra e kaurdisëm pak, duke i dhënë këtë shkëlqimin edhe këtë ngjyrën pak më të erët. Një rrugtim i gjatë me konat për cilësin edhe për besimin e rritur në mënyrë të vazhdueshme për konsumatorët, sepse si që shihni, këto pamina të regojnë mënyrën se si produktet konat vinë në tryezën tonë, që nga përzjedhja, që nga transporti, që nga paketimet, që nga ambalazhimet, që nga le themi analizat e bëra për çdo produkt nga specialistët më të mirë të ushqimit, vinë më pas në tryezën tonë me receta të cilat janë për gjithë familjen, janë brënda të gjitha standarteve europiane, shumë të shishme dhe shumë cilësore. Për këto kemi nevoj të gjithë, supa është e përfunduar, për para se të kalojmë të këbuka tani, do doja të vendosja të këtyreza jone degustimi, që të gjitha shiojmë më pas këtë supë, e marun, dhe e vendos në gjyës. Ja të ke kemi. E përfunduam recetën tonë të parë, duke zirë janë dhe fasule dhe tani vëmëndjen tek receta e zonjës Mimoza po bën bukën, ju thatë pse e ndërpret. Ja pra i hodhëm qik produkte, servirëm edhe supën. Aty kemi jetur të gjitha qëfar thamë, pra qëfar lezuam dhe qëfar përmëndëm, i kemi jetur në një tasë. Pra janë një nga përgatimet më të thjeshta, që të gjitha përbërësit bam, bam, një kërinim pjekës.
3 minuta duke folur në fund pak, duke gatuar në fund dhe pak për veten tënde. Ja të tashtoju, ja të tashtoju. Pak për punën që ti ke bërë dhe bën gjatë jetës tënde, fëmijë, nëse ke. Në kuzhinë gjithkohës. Në për restorante. Po, kam bërë gatime tradicionale. E ku ka si tradita? E ku ka si tradita? Është një profesion i lodhshëm ky për gratë, Mimoza? Shumë, jashtë mase, shumë e lodhshme. Po, është edhe e bukur. Është edhe e bukur, merë kënajsi nga kjo punë. Unë do t'jap një lukë, po, sepse... Sa fëmijë ke? Nuk ka. Nuk keni fëmijë. Atëre, ta vendos këtë? Po, me këtë lugën, shpesh herë, kur unë them për shumë përdorimi disa lugëve, kjo luga është e duhur, jo e drurit, sepse luga e drurit fillon edhe merë masën dhe ngjitet brumit e luga e drurit, pra ndaj nuk është e duhur. Pra, kjo lugë përdoret vetëm në pjesën kur ne duam bëjmë brumrat dhe tek salcat. Pra, një buk e shpejt e mistrit me ullin dhe djath të bardhë. Edhe njërë për ta bërë të qarë, du t'i ledzoj produktet e recetës që Zëja Mimoza soli këtu në kuzhinën ton, i tregojmë së bashku në recetën ton të shkruar në ekran. Anvisa jon nga Tirana, është ndjekse regull të emisionit, si kundre shikni dhe tek strisha që vazhdimisht del në ekran, ka preferuar të vijë të gatuaj për ju këtu në kuzhinën ton, dhe të falenderojmë shumë që erdhe dhe që e le punën ton dhe sot për ne, dhe për ju për ta ndjekur dhe sigurisht për këdo anvis, për cilën do që preferon dhe dëshiron të ndaj një recetë të vjetër, tradicionale, apo një eksperiencë ndryshe gatimi, ne ftojmë pranë televizionit Report, emisioni Rezedielli, të gatuajmë së bashku. Recetën atër edhe njërë një përmbledhje, kjo është brumi konsistenca apo trajta që do të marri kjo buk, do të pjekim, buk mistri me ullinjë. Në një tas do të shtoni, me ullin dhe me djath pa tjetër, në një tas do të shtoni, me nga dalë që t'i lezojme dhe produktet, 3 gota miel misri, 1 got miel gruri, kjo është raporti 2 mielrave, 2 gota kos, gjysëm gote vaj ulliri, 100 gram djath të bardhë, 100 gram ullin, 1 pako me fryrës, kryp, vaj ulliri për spërkatje. Pra vaj ulliri, pasi kemi vendosur këtë sasin e brumit, që Zëja Mimoza po e vendosë tani në... Po e shtronë në tepsi, e nivellojmë, kryojmë këtë masë brumi, dhe më pas do të pjekim, apo jo? Po. Qa recetat tira gatuan tradicionale? Bojmë plot. Që kërkohen më shumë, që shiohen më shumë? Bojmë pasticën, i bojmë të gjitha me ratë që janë tradicionalet. Mundohemi të bëjmë i recet. Urdhërot të gjatë vetë. Edhe një letër që në... Nga mamaja. E da ju nishte e shefe kuzhine? Ja. Nuk ishte. Ke punuar gjithmonë? Gjithmonë në për restorante. Nëse të ndimon, shumë i mund të avendosim lugën në ujë, që të kemi mundësin për t'i dhe në atë nivelimin e duhur të si përfaqes. Se kam dhe e mështone. E, të lumëshin duar për moza. Të lumëshin duar për moza. E ke bërë atë brumin ashtu si që duhet, që të qëndroj tjetë një buk misri që shion me gjdo kafshat që do të hajmë. Fasullet do t'i hajmë të. I shëqërin fasullet me bukën e misrit, apo jo? Tep që do dali shumë e mirë. Ashtu të duket, e perceptojnë brumin që ka dali mirë. E kishtë e me merak, Zëja Mimoza, si do më dali brumi, a kam raportet e duhura. Gjithesi, kushe disa ere ke gatuar si recept. Ka vërtet i diferencë, sepse unë i thashë zonjës Moza, e falenderoj që e erdi, e kishim lënë që jo do vi, jo do vi, i thashë lëri se produkte dit i marun, nëse atë shqecimin tëndë, e shua ju në tapus, sepse dim produkte që fa produkte është ne kemi në tryez. Êshtë e vërtet. Të lumë shinduar tja e vendosim të një temperaturën 200 apo 110, varet nga fura e se cilit, apo jo? Fakt, se unë zakonshme janë në 200-220, unë e kam lënë të 200, dhe për minutajin mos, kur të shikosht e pjekur vetë, si shtemi gjitha mishëve. Ju se kolegjeve, shoqeve që do të gatuem, shu që do t'i përshëndesës edhe që t'i thuash... Patjetë, do i përshëndes të gjithë. Ja rritëm me sukses. Ka që thjeshtë është, vini, gatuani, bërë një eksperiencë ndryshe të ditës tuaj. Pa, pa shqetsim, shumit se janë vitha, vitë që më thonë, o, Albana, unë kam dëshirë të vi, kur ja që më vjen pak turp. A shumë, tash edhe, unë më vjen shumë turp. Si kaloj, kaloj mirë për të.
Kaloj shumë shpejt. Eksperiencë parë. Tani, ke dëshirë që t'i udhëthuash zonjave të tjera anvisave që na ndjekin njësoj si gjitha për të ardhur dhe për të gatuar me ne, kështu që le ta komunikojmë këtë edhe në një komunikim të dytë, sot e pas kemi kohën, ja këtë punë na bën LDPR-ja. S'kemi fare çfarë të gatuojmë, fasulet po zin, pak minuta. Edhe një përmbledhje. Të cilave karakteristika do t'i mëshojmë sot për LDPR-n ton, është një tenxhere inteligjente që zjen shpejt, bën vakte të shpejta, të shishme mbi të gjitha, edhe të shëndetshme duke patur parasysh se brenda saj ruhen të gjitha vlerat e perimeve apo produkteve që shtohen. Është një kazan për një familje të madhe, po edhe familje mesatare, 6 litër, kazani i inoxit. I cili, si që thash, është më i përshtatshëm për të gatuar, sepse nuk ngjit, nuk gërvishtet, dhe na i bën jetën më të thjesht, duke u pastruar shumë kollaj. Duke patur parasysh që nuk ngjit, faktin që nuk ngjit, në të nuk shtojmë edhe shumë yndyrë apo jo, kurse energjinë elektrike se është 1000 watt. Kam vite që e kam, jam e kënaqur, jashtë masa e kënaqur. A shëtë më tepër me punën që ti, zonja Mimoza, bën, ti e vendosë gjellën këtu edhe ikën në punën. Niki, punë jam e rehesh. E lëve që tjetë të mbajtë të ngrot, që të mbajtë të ngrot, Niki, ku e shtypin? Këtu, jo, ajo aktivizohet vetë butonin. Aktivizohet vetë, akoma dhe më mirë, se të nxeret e tjera, ne duhet i kemi ne të aktivizuara që ta mbajnë të ngrohtë. Pra, një proces akoma dhe më pa. Në momenti që ne duham ta servirim në qas, si që kundur e servirim për programin tonë, thjesht e anullojmë, e kancelojmë, sepse nuk e duham që ajo të qëndroj e ngrohtë për një kohë tjetër, pra për disa orë të tjera, ne o ta hapim kapakun në qas dhe o ta servirim. Pa tjetër që do të lëmë të pushoj, sepse do një kohë edhe kur kemi një tenxhere të zakonshme, jo e tillë, po, e lëmë të qetësojë në avull. Nëse ke edhe me shpejtësi mund ta hapësh. Avullin edhe ajo për i herë. Ka valvulën këtu të avullit, të cilin ne janë vrejmë me një herë. Por një herë. Edhe valvula e sigurimit që është akoma dhe më mirë. Po ç'është më rëndësishme për një koqire që s'duan të mbajë shtëpia aromë gjelle, këtu nuk ka pik avulli, kështu që kemi shpëtuar nga era e qepës, e lakra. Lakrës apo e produkteve. Që gjithmonë më ankohen lakër, unë kam thënë që lakrës vendoseni pak sot, po tani, jo. Sot merr sode, merr rrufulle, merr. Vendosen të tenxhera direkt. Asgjë nuk ka. Numri ku do ta porosisni është në ekran, pra është edhe një herë po e lexoj 069 069 52 96 163. Interesante.al ja u sjell në shtëpinë tuaj së bashku me një dhuratë, me manualin e përdorimit në gjuhën shqipe, me librin e recetave dhe sigurisht bashkë me dhuratën. Kur të telefononi, përmendini që jena keni ndjekur këtu në Rezedielli që të përfitoni patjetër edhe dhuratën dhe për çdo pyetje do të merret ekipi operatorët e interesante.al për t'ju shpjeguar me detaje se çfarë pyetjesh ju keni në lidhje me LDPR-n. Janë padyshim produkte pajisje të kohëve moderne që e lehtësojnë jetën edhe punën e anvisave që punojnë me orë të tëra. Sa orë punon ti zonja Mimoza? Unë punoj 8 orë. 8 orë, ke 8 orarësh. Për te i orarit, duke që ndronë dhe njëherë. Ka raste. Ka raste. Ka raste, është nuk kemi punë shumë. Kjo pjesë. Du të gatuash pas edhe për të merresh dhe me familjen tënde. Kemi një ndërhyrje, kemi një telefonat në kam mbritur në guzhinën tonë këto herë. Mirë më ngjesi, kë kemi në linjë? Mirë më ngjesi. Mirë më ngjes. Kush je, moj zonjë? Malakastra! Erdi Malakastra! A i zë i let, i but, i mëndafsh në vesh. E, Malakastra e ka të gjë. Se më pëlqenë se nuk e thonë emrë, në jemi Malakastra. Malakastriote! Si ka do? E përshëndes atë mirë, atë zonjë që dhe që bukre mister, unë do të bej sot, dhe jam në shatë i kanë të gjitha ato... Produktet. Po. Dhe do të qoqëroj me një kost dele. O, sa mirë. Të prodhuar vetë besoj. Po. Fantastike fare. Të bëjt mirë. Që pritet për nga bënë shumë. Ta shita kam pregatitur brumin për petu dhe të bëjt Albana me qumësh dhe me vezë. Ato që bëm dje. Do t'i skuqesh në gjezve apo në tigan? Se kishtë dhe atë formën e bukur. Jo, në tigan. Në tigan do t'i skuqesh. Provoj edhe në gjezve, një gjezve që zjen vezët, ose që bën atë kafen, po një më të madhe. Bëjnë si ëmbëlsira, bëjnë të mamë si ëmbëlsira që ne bëjnë për vitërin. Po, e pashë, kur i beri me përqyën gogja. Do t'i gatuash sot, më bëhet qefi dhe ne ishjuam dje, ishin shumë të shishme. Po, i pashë, i lumë që dua të arta, u lumë që dua. Shumë falemderit, shumë falemderit. Falemderit për telefonatën, për energjin që na japin.
Tani ti e larg se po ti ishe këtu do të thoshim hajde që të na sjellë pak kozdele se na bëre përzilia të kosin. Çdo ditë me gjithë qejf po jam larg. Ma mirë mendja që do kisha dëshirë. Faleminderit shumë. Tu uroj një ditë të bukur. Ditë të mbarë. Edhe fundjavë të bukur. Gjithë të mirat. Edhe pak minuta na duhet për të servirur fasulet, supën me fasule dhe me perime. Zakonisht si bën fasulet dhe ke një ditë të caktuar në familje të hënë apo të premte? Ma jep të rrujë. Se ka me ashtu. Ne kemi për shumë, si shtu është dikur, është tuna komuniste, e hëna socialiste. Ne kemi hëna e groshës, shkurt. Dhe hëna themu. Po sa qërë është e premte? Qëmë si ka e hëna e martë e mërkur? Gjithë ditë të e h Ishte pula me... E di qa po mendoja, Niki? Patate. Me pilafa po patate. Unë njësër jam të kamisat e shkodrës. Si ti vi. Si ti vi. Edhe, a e di sa mire bën tavën e krapit kjo të nxerë inteligente, a e di sa mire pa lodhje fare. Pa lodhje fare. Se i duhe natyre qepve të tretën fare. Po, të gjitha i vendosën dhe di sa mire që është peshku. Vetëm peshku në qëfar, vetëm peshku një mund të apudrosni me mjell dhe të vendosin si për që pujkave. Ti vendosin pak uj me uthullën, ato kumbullat që nuk quet taf peshku tave krapit, pak është fare uj, shumë pak uj, sepse të gjitha peshku që pujkat vetë japin atë pjesën më te për të lëngut. Kjo ka dhe abullin e vetë. E disa mirë, pra nesë e ambisat e Shkodrës, unë do vi, do pim kafe bashkë, do takojmë atje ku do takojmë, do të hënën, unë dua të meni në telefon pa tjetër për të nxerën, sepse bërë një dhuratëve të stuaj, them, po vjen të të marsi, po vjen të të marsi. Të telefonon që sot dhe dhurata më e mirë për të të marsin, për një anvis është kjo të nxerja që i bën të gjitha. Zënë dhe kosin, në? Më ka thënë gosa qa do për të të marsin, unë i kam thënë të nxerën. Ajo të nxerja që kam në shpi, pra ndaj dhe unë nuk e di, është modeli vjetër, sepse dhe unë jam old fashion, kështu shkojnë të gjërët, meja mams Po, është një kukull në gëzhim. Sepse nuk qëndrojnë dhe shumë në këmbë për personat dhe gratë që kanë atë problemin e moshës që nuk qëndrojnë dhe në këmbë. Unë i temsoj e vetë mja si lavatrice, i fut gjitha bronda dhe rira. Po, tamam. Po, është nëse e krason me këtë proces, është tamam si lavatricia. Ka dhe disa... Gjithka është gati për pak minuta. Gjëra më plus, edhe më plus, se të nxëret e tjerat. Ka, normal. Do t'i themi gjërat, ës ka disa benefite më plus. Është, pra, unë nga në njërë kërë vitë, tu dhe shikoj, a këtë shikoj, këtë shikoj, qa të ndërë e shpistime. Tani, për pjesën e të shpjeguem disa, që fasulet sigurisht që kanë më të gjatë formë, të avem dhe 25 minuta, varet nga fasulet dhe nga vjetërësia të rësë. Se kemi shumë të vjetër, tani nuk mund t'i zbusim për 20 minuta. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Kush është në linjë? Mirë mëngjes. Tak, tak, prit se telefonata. Provojnë me zërin të. Êshtë duke ardhur, prit. Ta në gjënë telefoni. Alo, për shëndetje. Ja, është. Për shëndetje. Për shëndetje, zonjë. Kush e një një? Unë jam Miki. Unë dhe shaktisja pak me këto guzhinere. A, nuk më do mua. Do Albanë. Ja, dhe shak guzhinere. Ja, ku e ti Albanë. Pa pjetë, ja, ku e ti. Dja ku më ke? Albana, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Gatua një po të gjera nuk më pëlqejnë. Edhe njerë të luta? Kujta uli pak zërin, nëse e do me zërin të në. Uli pak zërin. Për këto gje ka duajnë, nuk më pëlqejnë në disa gjera. Ashtë e drejta juaj dhe e respektoj që nuk të pëlqejnë disa gjera, ose në basë dhe shumë gjera të tjera. Ja, më thonë të luta. Dere një ditë gjellë me presh, gjellë me presh. Po. Gjellë atjene, të të limanu aty, aty kur e ndorë ajo ishte laq, ajo preshi kur gatue duhet të marqë me pirun, të mos prishet pare. Atere, keni shumë të drejt, atere unë sugjeroj që kur ta mene ju këtë të nxere, që është vërte që unë them inteligente dhe më inteligente. Është lëdëpro, është lëdëpro. Lëdëpro, është pro butësis, është pro zemërgjërsis, është pro mirësis edhe pro shie, zonjë. Më nga lini dhe pak minuta nëse e do një mal dente, preshim që tjetë. Edhe e dyta, kur zini këto gjërat me brumë, këto gjërat me brumë, po? Gjusëm në brumit, gjusëm në brumit e lini në për në atje në tasë. Brumit ziret, këtë mos liret asë një fje mjeli atje në tasë.
A, tek tasi kur e kemi vendosur të qëndrojmë. Po ti nuk e ke idenë se çfarë ndodh këtu më zojmë pas kuintave, pas ekranit. Pa i brum që qëndron, bashkohet me një tjetër dhe bëjmë ca gjëra të tjera ne. Një pjesë e bëjmë për ekran, një pjesë e bëjmë për ne. Jo, zonja ka shumë të drejtë. Zonja, unë të kuptoj dhe të kuptoj shumë shumë mirë. Nuk bëjmë qetin këto tiraset, se këto tiraset ati të dine një mish me lekli, edhe nuk dine një tjetër këto tiraset. Edhe ku e... Masë për qenë asë gëndë. Unë jam koloniare. Më nga ishe nga kolonja ishe. Po mi, po pse me ka që nërë sot? Po pse që ka që nërë? Qëpar të kam bërë? Unë jam dhe një, jam e bukë. Ti shko, ke shumë të drejtë, më mbytën të ronset, më mbytën. Arzoni gjitha to gjera të mira. Gjus me lini, gjus me jeti në gjellë. Po për do gje, edhe të brumin. Po së të bërë, po së të bërë. Po na duhet për të nesërmen, mojzoj, na duhet për të nesërmen. Ti falemderi që na ndjek me kaq detaj. Shumë falemderi. Të kam gjanë, gjithësi të kam gjanë. Sepse më shikon, më ndjek, dhe kjo do të thot shumë, shumë për mua. Të përqafu edhe një ditë mbarë paq. Shiko edhe 2 minuta dhe bëm pip kjo të nxerja jonë, që të servirin fasulet. Duhet të presim edhe 2 minuta që të servirin. Po hëmë i zonja Moza, kur vi unë të këty, më thua hëmë i Albana si ja kalove. Po ja, kjo është dita ime, marë shumë dashuri. Ja, këtë punë kemi, ne dite bukur, mund pëlqen. Dite bukur, sepse... Do t'a lëshat punën të dhe do vishë të për ditë. Më thonë që duhet ambyllë se është koha e fleshit informativ dhe më pas të takojemi në rezën tonë, edhe 2 minuta dhe fasulet janë gati, do t'a ndishtni në YouTube, ju që jeni të interesuar për të parë se sa kremoze dhe taj kosa do t'jenë fasulet me LD Pro. Falimderit që na keni ndjekur, falimderit shumë. Falimderit, ju kam shumë gjanë. Ta këpër shumë pak me serenata të përzjedhura. Mirë këthyre në Reze Djeli, mirë se erdhë dhe njërë të dashur miqë, me një artiste, pa dyshim një nga artistet më të dëgjuar e më të dashrat, të qytetit të serenatave, të Korçës, Jorgjeta Lalazi, do të na rëfej, karirën e saj, jetën e saj, grupin serenatat e zgjedhura, me të cilë do të kemë mundësi të kryojmë një atmosferë fantastike këtu në Rezen tonë, në studio, por dhe në familjet të tuaja. Mirë se erdhë, zënja Jorgjeta. Të të thrasë edhe unë me epitetin që të kanë thirur kaq e kaq vite, prej vitesh ku këndonë dhe ku sjellë, i vetëm traditën e qytetit të Korçës, por edhe traditën familjare të Lalazit, Lalaz ke vogël, të përkëdhelende kjo epitet. Po, kam përkëdhelur, korçanët. Për të njësur që nga fillimi i karierën tuaj, deri sa të arrim në ditët e sotme, ku pa dyshim një nga artistet e preferuar dhe kushdoj që vjen në Korçë dëshiron që të shijoj zërin tuaj apo serenatat që i sillni në tryezat e familjeve tona. Mardhënja me muzikën sigurisht lidhet edhe me emrin e babait tuaj, zotit Raqi Lalazi, dirigjent muzikant i njohur që ka kultivuar këtë dëshirën për muzikë për gjithë familjen tuaj. Gjithë familjen. Trego pak për fëmijërinë tënde. Po qartë se them, ne vërtet, babana e kishim muzikant, një dirigjent i një kori, mund të them rus, sepse atje këndojshin këngë të ndryshme. Këngë ruse, këngë spanjole, greke, në ato kohë që ishte shumë ndaluar. Nabuko i Verdit, me cilin ju jeni rritur, dhe keni dhe një histori të vogël me Nabuko, në apo jo? Po, po, kam... Në vitin 60, karën tërmeti, dhe unë kam qënë e vogëlë, shumë. Kushëriri parë i babajt, jo i parë i dytë, mos ka bojë. Në morit e shpia e ti, jo, Raqi tha unë nuk ju le, doktor Skandi. Doktor shumë i madhë për Korçën, është dhe djali ti, tani, Ilia Skandi. Në odhi dorën, në morit e shpia e ti. Dhe unë si e vogël që isha 2 vjeqë, më zgaboj, po qaja. E po qarka, po jepi për të ngrenë në një diçka këshu qarë kërkon vajza. Edhe i thotë mamaja, thotë, amo doktor, thotë, ajo, thotë, ka një diçka tjetër, thotë, por tani nuk është koha për ta bërë këtë gjë. Po qarë, më thuaj, por ajo fle me muzikë. I mungon të muzika. I mungon të kitara, mandolina i babit, violina, fyeli, e të gjitha veglat që babaj
ja u la trashëgimi në familjen tuaj mes motrave, vlezërve, kushërinve, gjithë fisi. Po, po, dhe kushërimi pari dhe mund të lalazi i bje violës, në opera ka qenë, tani është pensionist, dhe djali ti Gjergji Lalazi është në Gjermani, në orkestra të mëdhaja. Kështu që të vazhdojmë atë që unë qaja. Ngrit e shoqja, e doktorit, Pipina, dhe merë, kishim piano në shtëpi, dhe i bje pianos, pjesën e Nabukos. Dhe me njerë më zuri gjumi. Po folë më i tha. Pra u desh të këndohesh e pak në familje, sepse kishte mungesa për shkak të dërmetit, që ju gjetën të azin të gjumi. Dhe më pas të zgjoheshe me përkëdheljet e babaj të saj, duke i thënë lelaske vogël, që i mbeti epiteti deri në ditët e sotme. Ndërko mamaja juaj ishte mjeke, mjeke populore dhe ndihmonte gjithë banorët e zonës. Ka që një grua zonjë, eroina. Ka rritur 8 fëmijë me ato sjellin e saj, ka pritur, ka përcjell gjithë sojnë e babi, sepse babi e kishte një çik më të ngritur sojnë. Ishin artist, po gjithë të familje e mjekve, do më thënë, në familjen tuaj, të vjetra autoktone dhe me tradita, keni qënë mjek edhe artist, instrumentist, këngëtar. Mjek, kishim ato, do më thënë, gjakë dhe mbesa i me tani, vazhdojnë akoma mjeke, është martuar në Durrës, Elena Lalazi, dhe kjo do bëjë trashëgimin i them. Pati një moment që ndoshta të humbi pak shpresat, Jërgjeta, momenti kur ti emigrove, kur pe që të gjithë po largoheshin nga vëndi në fillimet e demokracisë dhe ti u largove në Greqi, që sigurisht ka qenë një sfit për një këngëtare e cila nuk e gjeti vetën. Apo jo, më trego pak më tepër për historinë tënde. Por, si të gjithë, mora dhe unë rrugën e Greqisë për një jetë më të mirë. Dhe, pikërisht, desha të këndoja. Desha të këndoja të arija skenat. Pra, doje të këndoje në Greqisë, pra ndaj shkove aty. Po, po, të këndoja. E, për shumë arsye, letrat, kartat nuk mu bënë. E, fillova... Punoja në përshpit. Si shdo emigrant, kur shko në një shtetë të huaj. Dhe gjithmonë thesha, a Jërgjeta, kur do mbarosh, që të shkosh në qytetin tënë. Kishe ma përkorqën. Po, shumë, shumë. Të presin, shokët, shoqet. Po një artiste që pavarësisht vështirësive, pavarësisht punës që ju detyrua të bënte, qoftë edhe në restorante ku ke punuar, apo në punë që ndoshta ishin komplet larga saj dëshires dhe ëndrës që ti për cilën ti unise, aty fillove sërish të këndoje, nuk rinte do t'i Jërgjeta pa kënduar, edhe duke larë, duke pastruar. Duke pastruar, këndoja. Një familje që atje në Katerinë, ata bënd shmos për të mëmbajtur atje, bëri kastile i dhe tavernën e ti, mirë po, gjithmonë familia ka qenë një qikë, jo, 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 jo. Nuk të lejoj të qëndroje të këndoje në Buzuk, ose në tavernën ku është kryuar familia që sa po the. Jo, jo, jo. Si e rritë të ktheshe, pase, si u ktheve? Sa të vështire patet, të rigjeje vetën, jo gjetën e dikurshme? U ktheva me një letër, me një sesi, theshë një asaj letërës që vaj ardhëmë votuam. E, kur më parë në Korçë, më bas disa vitesh, qarë bënd t'i ku je, t'i zduhet t'i e shande, qarë të them, si për fundim, këthem, filloj punë. Si soliste në një grupë? Po, në shumë taverna, në gjdo cep të Korçës, kam kënduar. Kam pasur të bëj me shumë grupe, grupe serenatash që janë të shumëta. Quna me shkollë, quna me shkollë. E, kaluam pas tajmë, pas disa vite shundamë dhe nga ata, e si përfundim gjitha vëndin. Grupin me të cilin po këndonjë aktualisht. Vëndin e Durrë, kryqin e Korçës, mora Qelsin e Korçës,
te ani pazarit. Dhe aty këndon me grupin Serenatat e Zgjedhura. Ati këndoj jo? Me qunat që kini. Të cilët do t'i prezentojmë dhe do të këndoj me ta pak më vonë. Po, për para se të kalojmë të kjo fazë, ti ke punuar dhe në teatrin e kukullave, apo jo si imituese zërash fëmijesh. Si u bëre pjesë e teatrit kukullave për fëmijesh? Mbas këthimit, jo, para se të shkoja të në emigrim, një kunata e motrës time, më dëgjohë të këshu në shpi që emitoja e thatë, unë do të shpijet e teatri kuklave, te Drita Kalamata, dhe ndjes past ku është, ajo më pranoj, gjithë shokët e shoqet më pranuan, se ishin rethana shumë të vështira, më morën atje, më mësuan kuklën, nuk ja uaroj, vask Niçoja, Lela Gushi, Ilir Pojani, Julieta Sula, Kristina, e kishim plot. Do me thënë, mësonim njeri tjetri, që të mos dilim në gabim, si në këthimin e kukullës, si në emitimin e saj, e në gjitha. Ishim njeri për tjetri. Kër u këtheve nga Greqia, nuk do doje të vazhdoje sërish? Po, u këtheva për sërish. U këtheve sërish në teatr. Në teatr. Dhe i bëje paralelisht të dyja. Po, më mori Ligoraq Riza, edhe më tha, ti e veteran, edhe do këthesh për sëri, e falenderova dhe i zura ato kuklat, të them të drejtë në qava, i vinja, i zinja këshu e thash, u këtheva për sëri të ju. Me malë. Sëpse, i jep një jetë atyre kuklave, i vishnja, vinja në pazar, i blinja ka stile, veshje që ato të kënaqeshin, sepse i fut një Në jetën time, më duke shenë së kërë më jep një përgjigje, po, mirë bërë e që ardhe. Se duket më pas Serenata, kënga të tërhoqi më tepër pas vetes, që ta bëje përveç se pasion edhe profesion, me cilin ti vazhdon edhe performon gjdo fundjava, po jo life në trezat edhe në gëzimet familjare. Këtë kemi atje, që atje këndohet life. Thuhet life, po ne jemi pa mikrofona, jemi si dikur, si dikur që këndojshë në për sofrat korçare, në për shpit, në për kaldrëmet e kortës, në për të gjitha. Edhe familia time ka bërë Serenata, babaj, vlaj. Vlaj ka kënduar me Gjergji Terezin. Që do t'jemi pak më tej. Po, Gjergji Terezin. Tekstet e Serenatave i ke pas ditur, i ke patur të trashëguara nga babaj, nga familia, apo dollën pas edhe rrugës një fond të gjërë, ose nga sirtari yti Serenatave, sa tekste di rëgjët? Nga sirtari, nga librat që babaj, librin e kisha këtu dhe këtu, që babaj në la dhe... Zdeshte që të bënim gabime, si në fjallë, apo të shtonim në një fjallë, apo të bënim një ditë shka, jo thështë. Do të këndosh original, si që ka bërë për shumët Sofatin, Abas Ajroj me Aleko Skalin, që është një serenat hymni Korçës. A këndoj një refren të vogël, të hymn, dhe ati do të dëgjojmë dhe pak më vonë një kolash tjetër këngësh, po qëfar të vjenë këshu ndërmënd? Të ngrysur në rësira, madhe t'i putjen e pare. Gjithë qka është mush me fletë, sofat i rrugë shkretë, tek sa frynera e mare. Madhe t'i putjen e pare. Qëfar i mungon sot Serenatës? Si? Qëfar i mungon në ditët e sot me Serenatës? Sigurisht që për nga instrumentat që kërkon Serenata të këndohet, është, dhe temi, më pak së instrumenta, një kitar, mjafton një kitar dhe Serenata është aty, vjen ashtu e gjallë, plot e bukur, me dhimbjen, me gjithë shpirtin që këndohet. Po, Serenata, fisarmonika, Serenata këndoheshe, nuk këndoheshe me organo. Në asë një mënyrë, sepse organojët detyron atë ritmin e saj, bukurinë e ka me kitara e violina deri diku, fisarmonikë. Dhe them që të mos e heqim këtë gjë. Nëse dikur këndohesh e vetëm nga meshkujt për vajzat,
këndonin dashuris, dhimbjes, pamundësis që vajzat zbriste poshtë për të takuar dashurin, apo ato vargjet që kanë brënda, le themi, një shpirt të dashuruar edhe një dhimbje brënda saj. Ndërkohë sot këndohen shumë mirë me kalimin e kove, me modernizimin edhe përfshirjen e disa instrumentave të tjerë, edhe nga femrat, edhe nga gratia, si puna juaj që e këndoni serenatën. Unë thash, kam qërë me grupin Nostalgia, shumë quna të mirë dhe ata, me shkollë. Piro Visoja bëri atë që të këndohesh e serenata me organo. Mm-hmm. Sepse Eli dhe tonte ma dhatë gjëtë mira, edhe Agroni dhe Berti Baklamaja, të katër që ishim, mm-hmm. me thënë madhanatë, por këtë, dashuri për serenatën, apo për këtë dhimbje, e tregon më së miri këtu grupi që janë tani. Me të zilin do t'jemi pas pak, do të kemi tani të falenderoj shumë, bëni gati, me njerë pas publicitetit, do të këndojmë këtu në Rezedjeli, kështu që mos u largoni, këthemi shumë shpejt. Ok, jami ku e rikthyer pas publicitetit në rrezën ton për t'ju ofruar një moment shumë të bukur serenata shkorçare. Menjëherë do t'ju prezantoj me grupin Serenata të Zgjedhura, mirë se erdhët, po i marr me radhë për t'i prezantuar Kristi Sherko, kitarist, mirë se erdhë Kristi. Theofan Velko, serenatisti korçar, mirë se erdhët, kënaqësi që jeni në Reze Dielli. Gjergji Terezi, serenatist, mirë se erdhët, kënaqësi që jeni këtu. Kristaq Fermani, serenatist dhe Giulio Morava, kitarist, mirë se erdhët të gjithë bashkë me Jorgjetën ton, që do të dhurojmë një moment shumë të bukur, serenata, shkërceni në familjen tuaj dhe besoj se është shumë e domosdoshme që shpeshherë në Rezën ton të sjellim momente të tilla gëzimi, ashtu si kundër, grupi Serenatat e Zgjedhura dhurojnë çdo mbrëmje në qytetin e Korçës. Nuk mund të largohesh nga Korça pa dëgjuar këtë grup fantastik që vazhdon dhe përsjell traditën e serenatave. Më bëhet shefi që në grupin tuaj ka edhe të rinj dhe të moshës më të madhe, duke përqafuar çdo tekst, çdo kolon muzikore. Sa kohë ke që këndon? U bën gati. Edhe që shoqëron 10 vite me grupe serenatash. 11 vjeç deri tani. Mhm. Regulisht. Besoj se i ke mësuar të gjitha tekstet e serenatave. Është tradita familjare, është tradita e vendit tonë dhe kemi çdo gjë. Na kemi një gjak. I ke kënduar në një këngë asaj poshtë balkonit, si kundër... Mos ta provokoni një këngë, njëra tash. Zoti Theofan, është më mirë kur, le themi, skena e serenatave ka qënë në sokaku, apo kur ajo është ngjitur në skenën e muzikës. Më e lezeqme. Më e lezeqme. Dhe më shije, kishte sokaku. Se që si, kur dinje si, dhe si i frikshëm, edhe e gjinja atë zemën. Gjinja zemën, të mamë, se i këndoj me dashuri. Kur se ta shi, këndojt, lishëm farë, ku dhe në rrugë, duke i kur me shokën, me kitarë, këndojnë dy këngë, ta kojsh me shokën, Në një mbletë, si që i te mbletë, me në mbletë, në një kështë të ngretë. Edhe atje këndojmë, edhe vajza kemi dhe të gjithë. Edhe gjithë beten të kënaqë. Si e kujtoni atë periudhën, ku keni qënë i ri edhe mblideshit grupi shokve të këndonit vajzave? Rugicave të Korçës, po më shumë serenata të janë berë, se dhe ata që kanë kënduar serenata më shumë, ka qenë la gjanje, 2 dhe 3. Që kam patur kitarisht dhe serenatistën më të mirë. Qartë. Edhe të kohë më pare. Këndonin vetëm meshkujt apo edhe femrat në ato periudhë? Gjuvi Abaja ka qenë ky Lambi Abaja. Edhe Nonda Kajna ti, se në malën tonë rrinte, kam patur shumë muzikanti që... Që kanë kënduar dhe që kanë sjell... Kanë kënduar që 50 vjetë për para. Sa tekste serenata është di? I ke numruar në njëherë? Apo të gjitha? Të gjitha ka në këti ditë serenatave.
Të vjetrat më të hershmet edhe të kove të sotme. Po, të gjitha fare. Ato që janë më të vjetra janë më me dhemke. Më me dhemke ato, kanë më shumë lot. Kanë më shumë lot. Se Serenata kështu ka lindur, apo jo zoti Kristaq, nga dhimbja, nga dashuria për vajzën që i këndohesh e poshtë balkonit, nga tekstet krijuara nga populli. Pa tjetër, sidomos të bësh një serenatë, ose të këndosh një serenatë, është ke vështirë. Dhe në duhet ta bëjnë ata që janë, dhe që din ta këndojnë, i shkruajnë, ore të shikosh, i shkruajnë njërës të thjeshtë fare. Ore thoti, si e ka shkruajtur ky? Janë frymëzime, janë gjerat, dhe më thënë, janë dhimbje që kanë kaluar në jetë, tragedit, ose si mund themi diçka tjetër, se më shumë janë tragedira, se sa janë të gëzushme. Edhe kështu janë të çuditshme, kush i bën? I bën populli thjesht, populli në shtëpi. Këngët e shpirtit, që dalin nga shpirti, burojnë prej tij. Nga çfarë kërkojnë më tepër? Tryezat korçare, njerëzit që vinë në Korçë dhe ju ndjekin, turistët që kënaqen me muzikën tuaj, këngë të gëzuara apo këto serenatat tipike të vjetra? Tash ti s'mund të flasësh çfarë duan njerëzit në përgjithësi kështu. Ka që kënaq më shumë ata. Thjesht, po unë do flas për shkak aty në puna jonë. Ne aty këndojmë Bulevardi Korçës. Këndojmë këto Marian ke vogël ti mi je, këngë shumë të bukura që janë, më thonë, jo dhe kaq me dhimbje, sepse njerëzit vinë për të gëzuar, për të çlodhur, për të kënaqur, pinë verë anë, kur i thon anë diçka të mirë. Edhe kështu që kemi këngë të gëzueshme, patjetër që kemi. Grupi Serenata të zgjedhura, po, sa kohë ka bashkë? Sa kohë keni së bashku që këndoni? Po, së bashku kemi 5 vjet, kam qenë unë edhe Theofani. Pastaj më vonë erdhi Jorgjeta, erdhi Gjergji, domethënë u pasurua, domethënë Jorgjeta ka sjell, domethënë më të mirët e mundshëm. Dhe kështu që vazhdojmë të këndojmë të kënaqim njerëzit. Si është ky bashkëpunimi me Jorgjetën? Me në Lazën e vogël të Korçës, kështu e kanë quajtur, këtë epitet kanë mbajtur për gjatë gjithë jetës. Jorgjeta është e thjeshtë. Jorgjeta flet me këngë. Nuk ka, në Jorgjetën po këndove je në rregull. Po nuk këndove, pastaj të zbohesh nga grupi. Mirë, me Xhulion dhe me gjithë, meqense jemi larg, do të fillojmë patjetër të njerëzit këto presin, edhe këtu jemi si një tryezë e madhe familjeve shqiptare që mezi po presim që ju të performoni në një kolash këngësh serenatash të përzgjedhura. Kështu që le të filloj festa në Reze Dielli. Faleminderit. Me rregull. Thank you.
di gjem do përvëllone, si ka dili që es ka va. Do di gjem do përvëllone, si ka dili që es ka va. Yeah.
Se voi na erdi
do mjë boj po na vine. Rakia konjaku dhe mo, do mjë boj po na vine. Qoju moj pyse je, stai mă tot în ștepină, oh,
rip të kyqi, që e uri që ka zi. Ti moj mu se fanas, na bëje dashuri. Në vëllë të kyqi, që e uri që ka zi. Ti moj mu se fanas, na bëje dashuri. Jam, jam i mirë, s'jam, s'jam i mirë. Vene jam i mirë, jam për vetën time. Jam, jam i mirë, s'jam, s'jam i mirë. Vene jam i mirë, sheqer për badila. Derit për atmosferën e krijuar dhe veçanërisht për interpretimin e zotit Theofan. Kshu interpreton edhe në tryezat në lokal? Çfarë thon njerëzit kur të shohin teksa interpreton? Urinosh më shumë. Urinosh akoma më shumë atëre. Më shumë se që. Faleminderit shumë. Urini dhe më thonë u bësh me tre shifra. Faleminderit e them unë. Bravo, bravo, Fana, bravo. Dhe ne këtë uroj, të uroj të ndoftë zemra gjithmonë. Të kemë shëndet atë gjithë të zdua. Edhe të këndosh vazhdimisht. Edhe këta grupi shokët që i kam të shkëlqyer. Faleminderit shumë. Sidomos jo gjetën njerë. Shumë faleminderit, jeni për rrugë, ju uroj gjithë të mirat edhe vazhdoni të kënaqni. Tryezat horçare, turistët, ata që vinë dhe u ndjekin me shumë kënaqësi, edhe padyshim që nuk i ketë nga Korça pa dëgjuar serenatat aty apo jo. Faleminderit edhe një herë. Të gjithë që vinë aty të kënaqur shkojnë. Faleminderit që erdhët edhe këtu në Rezedi. E bile edhe na falenderojnë, na urojnë, na urimet të mira. Faleminderit edhe ne. Shumë faleminderit. Ne do të shkëputemi këtu me rezenton. Faleminderit që na ndoqët dhe shpresoj që të kemi sjell sa më shumë gëzim në familjet tuaja. Ja.